e ja asaj, bindje shumë të fort që kanë, që në Shqipëri duhet një kushtetutë e re. Dhe tre vitet e fundit më kanë bindur që nuk është vetëm Shqipëria që kanë nevoj për një kushtetutë e re, po janë që të gjitha vendet e përëndimit. Për mua, demokracia profesuese, që që kemi njohur njohër më sot, kapitalizmi i ashtu quajtur i ekonomisë së tregut, që që kemi njohur dërim sot, kanë marrë fund. Globalizmi i ka korruptuar të dyja, u kanë zirë kalajnë, Tani ka ardhë koha që të shtypet butoni i reset, po jo butoni i reset i Klaus Schwab, një buton i reset që e shtypin popujt që ndërtojnë marveshet të reja sociale, kushtetutat reja, dhe fillen dhe konceptojnë një kapitalizm kretë ndryshën nga kjo që kemi një orderim sotë. Në ka për shumë për shtypi herë në kaluar, ne bëm një, një sondë përshka këti informacioneve për të kuptuar Kohezionin e brëndshëm të shqoqëris Vatra, një shqoqëri e rëndësishme për qështjet shqiptare gjithandej, mm -hmm. kanë kontribuar me pasion gjyshër, babalar, njërësit që janë sot atje, që janë qytetar, amerikano-shqiptar, e këshumëra radhë që vërtetoj në një kuptim, atë perceptimin që në Shqipëri ku ka shqiptar, ata ndajën gjithmonë në gjyshës e në shtatsh, janë një piesë kundër tjetrit, dhe nga kjo, nërko,